Anenir. Faleminderit. Vilda, Esmeralda, faleminderit. Derin fit gredia. Ervir, sa pasharep. Pashkujnë këto vite, si kur gjanë heqin do shumë e di. Esmeralda, Albania, faleminderit. Do që me dit. Pashkujnë jeta shumë shpejt, pashkujnë vite, Tina, faleminderit. Ku bre, i bona 24 vjetë, ej. Kërë më kujtuët mu e vitja me 18 vjetë, shkullët mesme. E kryta shkullën e mesme njerës. Shkuva me punu në Prishtinë. Punojësha si gjauja që shtëjnë. Edhe kur gjau heqë. Fshia nej, fshia kënej, fshia nej, fshia kënej. Par jetë, pa kalu se në të kësia nuk vjen dhe që të. Dhe i bled dhe që ma lajfe. Kështë të vujt më resë, jam të vujt. Ja, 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 unë zvuj për kërkanë. Që farët e mëre? Eee, qa ke thonë? Që farët vujtë në mëre, s'ko sënë pe vujtjes? Kure pëj menë? He? Kure pëj menë, unë e që... E krejt pasunin e butë të se kam, atin. Atin ku shu pasunin e butë të se njës. Pasunin e krejt butës është trupit. I ki kom, i ki dur, i ki tanë, atin. I ki jep pasëri ma të mo dhe i ki je. Qa po të vinë ma shumë. Dër këtë pasëri që e ki... Me prish vetën të vujt, po ec, more. Ska me sop me hu pasurin time. Sko. Ja, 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 ja. Be hu pe une pasurin time. Për një vujtje, për një... Për një kur gjo heq. Hajde të muj. Kuku. Kul shuat loja? Ha? Kul shuat loja se s'di jene. Qe? Kul shuat loja se s'di jene. Qe? Dhe më një ty jene. Ku jene? Një që pak se. Lajva? Like a one who is not going to tell you anything. Oh. Ever since. Yeah? Oh. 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 Që hëtë e ndërë këta? Në varjën të të kapoli dhe shtë? Kuku, vizë është laka. Ku i ki mërë njësë? Ku du të një kalëzu? Të mita. Ta të mita presin herë dyshën. Hej, a je të hinë live për hirë të ora? Për hirë të ora, pa.
Po. Me të këta, këtë gëgjullë këtë vogël. Gërgjullë këtë. Shkutë të një aqë u? E mi jolla. Në shkutë. Ja, shkutë. A po shkutë një shkutë? Po, në kohë të një ndodhë. A në mi. Te ke ndzohë këto? Po shkutë. A ju me amë? Anë sora të myta, jo. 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 Gjurë gjithë kushë. Ja, shumë mire paske, për të ka dhënë me bo qështë. Mëtna. Pas më më. Lani, faleminderit. Jeti faleminderit. Njit. Sa fatë romantike. Farsu ka interes. Të si spraj, dojlë. Se? O bled dhe po vjen të muj. Vej ka i nëtë, s'ke me mujt. Zdi, dojlë. Përshëndetje. Dy luana, burë, dëllë, burë. Asë unë e majtën e pakë malësore, kirurgut. A mu ke vetëm gjujtë luana? Kirurgut, mërë kërë kirurgut, masë mërë për zotin. Po mërë ati në muë! Për zotin, dëllë apri, lajë.